pavarura. Nuk ka vend më të mirë se sa këtu. Çështja e negociatave të Shqipërisë për antarësimin me Bashkimin Evropian varet nga ecuria e reformës në sistemin e drejtësisë. Për drejtorin e përgjithshëm të zgjerimit në Komisionin Evropian Christian Danielsson, Shqipëria ka bërë progres të dukshëm, por duhet më tepër punë në zbatimin e ligjit. Raporti tregon progres të qëndrueshëm të Shqipërisë, por duhet ndërmarr hapa përpara në kuadrin e shtetit ligjor. Raporti është i qartë dhe duhet bërë më shumë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Dhe këto lidhen direkt me reformën në sistemin gjyqësor. Prandaj kjo reformë është e rëndësishme dhe ne vëmë theksin në këtë pikë. Në takimin e tretë të Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian, Malinda Bregu nënvizoi faktin se ecja në procesin e integrimit nuk duhet të jetë një garë me kohën. Nëse perspektiva antarësimit bëhet e paqartë dhe e largët, nëse ngelet në një gjendje pezull, në vendet tona ky lloj vakumi vendimarrje mund të shkaktojë më shumë destabilitet. Koha e pakufin dispozicion dhe asnjë datë sigurt në proces i shtyn pa droje politikanët qeverisës tek përqendrimi vetëm tek interesat personale politike. Në vend motivimit për të ecur më shpejt, duke mos pasur rival as kohën, përqendrohen tek klientelizmi dhe autoritarizmi. Në frymën e reformës në drejtësi, sipas ministrit të drejtësisë Ylli Manjani, procesi i dekriminalizimit merr rëndësi të veçantë. Mbetemi bindur që reforma e dekriminalizimit është e para, duhet ta bëjmë një orë më parë, sepse edhe për ne ka disa detyra ligjore që duhet të burojmë, siç është reformimi i zyrës së gjendjes gjyqësore, që duhet ta hap këtë informacion. Dhe kështu me radhë pastaj çështja e debatit publik dhe politik është mbetet një çështje që duhet ta trajtojmë me shumë vëmendje dhe në bashkëpunim me komisionin e posaçëm sigurisht. Më herë drejtori i zgjerimit pati një takim me ministrin e integrimit Klajde Gjosha, ku vlerësua se progres raporti konsideron nevojën për shtyrjen përpara të reformave.